Reforma në drejtësi është nëna të gjitha betejave. Kështu është për përparaterimve të Universitetit Ljuhi Gjuraku që i shefja diplomacisë Europiane në vëndin tonë, Romana Vlahutin. Ajo kërkoj që këj proces të shtyët për para, jo vetëm nga të huajt, por edhe nga qytetarët, pasë i rruga drejtë bashkimit e Europiane në vëndin tonë, kalon për mes drejtësisë. Reforma në drejtësi është në natë gjitha betejave është më rëndësishme sepse është do gjë është lidhur me të. Nëse kjo reform nuk do vinte pikën që është tani, atëherë Shqipëria nuk do mërë rekomandimin pozitiv për hapjën e negociatave për antarësim edhe për shumë vite. Kjo reform është thelbësore, ku në kompleksitet është dashër që të ndryshot një treta kushtetutës për të mundësuar implementimin e kësaj reforme dhe ndryshimeve që duesh Të blenim kohën për të ardhmen, pasi nuk ka kohë për të humbur. Gjithashtu shumë kemi humbur kohë, fillimisht nga proceset në gjykatën kushtetuese, të cilat kjo gjykatë rëzoj, por edhe nga politika kemi humbur kohë, më shumë se një vit por unë jam sot e befasuar se sa lar ka ecur implementimi. Është më e vështira dhe përmes kësaj reforme vendi duhet të kaloj. Jemi në fund të fazës së parë, pasi me rëndësi të madhe janë ngritja institucioneve të reja dhe unë besoj se ato deri në fund të vjeshtës do tjen të jenë tashmë të stabilizuara. Njerëzit që janë ulur në institucionin e vettingut janë të përzgjedhur, por janë edhe të monitoruar. Persona që kanë kaluar përmes këtij procesi u është respektuar e drejta tyre dhe kjo ka qenë shumë rëndësishme për ne. Ky është një proces administrativ, por si tjilë duhet shtyrë para, jo vëtëm nga ne, por edhe nga qytetarët me qëllim e cjenë sa më të shpejt, pasi rruga drejt bashkimit e Europian e Shqipëris kalon për mes drejtsis. Një ja, student e pyët i ambasadorën nëse meritojnë shqiptarët të kenë një qeveri që si pase u nga bandet kriminale, por vlahutin u duke thënë, se janë qytetarët atë që duhet të kërkojnë logari atyre që kanë zgjedhur. Unë jetoj këtu prej 5 vitës dhe kam djekur së bashku me kolegët zgjedhjet, poblis shqiptarë, zgjedh qeverit dhe ju duhet i shtyni të zgjedhurit të mbajnë për gjithsi. Ambasadorja Vlahutin ishte e shëqëruar edhe nga ambasador të vëndëve antarët të bëjes, se Italis, Spanjës, Fransës, gjatë këti takimi.